Rregullat e lojës nuk mund të ndryshojnë pasaj dhe fituesi i Tiranës duhet të përcaktohet bazuar në rregullat e miratuara para zgjedhjeve. Ky është thelbi i mesazhit të drejtueses së grupit ndërkombëtar të krizave për Europën, Sabine Fraser. Në një artikull në faqen e grupit në internet, thuhet se çdo zbatim në praktikë ndryshimit të procedurave të numërimit të votave, sado i drejtë që të duket në pamje të parë, do të ndryshonte në fakt rregullat e lojës dhe do ta zhvyste Shqipërinë në kaos. Në një garë të tillë kaq të ngushtë që praktikisht ka përfunduar në barazim, thot ekspertja e grupit të krizave, fituesi duhet të përcaktohet nga zbatimi me rigorozitetin maksimal i rregullave të miratuara që më parë. Ekspertja shpjegon se KQZ vendosi më 18 maj me një votim 4-3 që në vetvete duket në kundërshtim me kodin zgjedhor, të përfshin rezultate dhe votat e parregullta, të hedhura në kuti të gabuara, që jo vetëm vonoi procesin e numërimit, por që mund të çojë edhe në ndryshim të rezultatit. Kodi zgjedhor nuk e jep të qartë se si duhen trajtuar këto flet votime, thot Fraser, por gjatë zgjedhjeve të vitit 2007 dhe 2009, ato janë trajtuar si të pavlefshme. Ekspertët i kishin kërkuar KQZ-s që të sqaronte që përpara zgjedhjeve statusin e fletëve të hedhura në kuti të gabuara, por KQZ-ja nuk e bëri dot këto. Gjatë pjesës më të madhe të seancave të trajnimit, komisionerve u tha që ti konsideronin këto vota si të pavlefshme, dhe shumica e komisionerve e përfundua në këtë mënyrë procesin e numërimit në Tiranë dhe në qytetet e tjera. Mosmarrveshja pritet t'i kaloj kolegjit elektoral. Komuniteti ndërkombëtar, shprehet analista e grupit të krizave Sabine Fraser, duhet të kërkoj haptazi nga kandidatët Basha dhe Rama të angazhohen qartazi për të respektuar vendimin e kolegjit elektoral. Komisioni Europian shton ajo, duhet të tërheqë rekomandimin që Shqipërisë t'i jepet statusi i vendit kandidat nëse ka dhunë të shoqëruar me viktima gjatë protestave pas zgjedhjeve. Presidenti i Komisionit Europian Jose Manuel Barroso dhe komisioneri për zgjerimin Stefan Füle anulluan vizitën e tyre në Tiranë për të shprehur pakënaqësi ndaj zhvillimeve aktuale. Ata e humbën shansin për t'i dhënë një mesazh konsistent partive. Komuniteti ndërkombëtar nuk duhet t'i humbë asërish mundësi të tilla, shprehet Fraser.